Përshëndetje zotëri, nga telefonon? Prej Gjermanisë gjithashtu. Gjermania, si je? Mirë, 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 mirë shamë. Qysh po duket gjuha e mërgimtarëve ndaj politikës? Nuk është, as pak e mirë, hiq e mirë s'ke. Po kjo është edhe pak jenë manipulue, po shumë prej politikës që tash që janë këta në pushtet. Unë mendoj që tej mase i ka da shoqnin shumë, për sipër. Qeveria aktuale thua? Po, është qeveria Kurti. Edhe ai s'nreq kur gjuroj, si të quhet, kështu si mi kuptu ma letë, mendimi jam është si të quhet një krishter në mëngjes dhe të hajde të bëj një diçka të mirë, ose një musliman me bismillah diçka mirë. Albini si të quhet, dhe të qysh mi pështill, di qysh e mos mi ra kush në fije. Nuk ka standard, nuk ka cilë, nuk ka asgjë, po mendoj. S'ka kërfar rezultate pozitiv diçka, që 6 vjet shteti është në gjumë. Më kujtohet Merkel pa të thonë here, kur duhen me bo zgjidhjet, 3 muaj ditë para zgjidhje, 6 muaj ditë në zgjidhjeve, nuk shteti flen. Nuk ka kontratat mirëfillta dhe shtetërore. Kosova që 2 vjet e diçka është në atë gjendje. Mirë, faleminderit zotëri.